Komshia të rraftë. I shku e kish hongër 700 dreqën, gjysëm deshën, kur po thot Hajrullohi gjysëm lukuriq, i kish plu kuqikt për m'ja kallxu Beqës. Edhe Beqa, s'ko marak, qysh jam s'ja kona Beqës. More Zot jam bo marak, dhe zatet në mes Meradin mos e ka hongër 700 dreqën, ka fuel naj sen. Ej, Meradie! Le sonte! Meradie! Po ku e ke thy qofën e thefsh, more dhe i thash, ku jesh po ta s'pa, se di, se di. E që vallohe veç pe thirrë, s'po di. Tu menua që kam rri para meje, po e ja të kom të gata. Ma sho zëtës tu ka ardhë. Ha, s'po e nihet kënd, ai zoa. O zë çfarë veni mirë, krejt bërllok. S'di valla dhe kuar kështu. Haj, mare, zot isholla po mrin, s'po vanëhet, u bo, e zë s'dita, bo, oj, më rati këtë mëtra jam, gëtë, ha, aja, të lutu ka kanë do thmi me nona të veta, shëk që shut, Allah, ilaç atje, Hasimja, pasha zot e Hasimja, u shuj se më radi jam telefon, o, t'ja shej zonin. Hallë! Ai? Hej! Ku je more? Ku je more ti po është zëtën as jo ardhën e që so sahat jo morë, rrafshë në sahat jam të të pritë, që të? Ku mari që të? Të parko, të parko. Po e vënë maj të parko, jam pa në cilin ven je? Pasha zëtën, jam që të venin veri perëndimër, më radi e di, veri perëndimër. Qa je të thonë maj veri perëndimër, po ku e nive të këtë fjalë, po që ditë qa veri perëndimër ej? Qa ki emër e kom një në të lojë me të thonë që shto edhe po të tham? Që të njëherë? Po vanu edhe më radi. Është kërë ma maj venin cilin ven je? Oj më radi a jetëm një. A Po din, që të jam? a din ato ku i hupi Hajrullohet töpi, që luj ke futbol. Qa të jam? Hup të kryt ty ora, mi po ku di unë ku i ka hup Hajrullohet töpi me të hup shi 700 dresit, qa ki maj për rreth kallzëm? Maj të por këtë do liesat më dha janë që të, u knaqën, u knaqën, që të pas kanë pjek flia do gra. Të një, Po qyqe, a janë pisa, lisa, se ma ke përziq tash? Pa e pa duken si pisha, më radive që unë i tham, që, i tham këhe lisa, që të bre më radi pas kanë pa pjek flia, ha, do bërllogë, do maskarallake, fllishnake, Po guballake. qyqe, bërllog këtu në të na unë bërllog, mos e bazetim bërllog, të na Ah. unë të bërllog, po gjojnë ai tha diçko. Gjithë e qyqe. A vallohe me radi nuk di shkrim lezim, veç ato tu ka ka një tabelë shumë zimit, a që shëtojnë, ka ka diçka një tubel. Të qas, mbazon që atë tubel, nësë për tubele, nësë së drejt më radi, edhe ka të vesh për beka se nonën e shmajtu një tubel. Po që po vive mu isha me gjithë dhe diçka të kufti. Ku drejt që shku ai Arif? As kallxon ku veç në park, hajde në park, që ka pillë tash ajo për një të mirë së më thirë. E mërë zët, shola po më gjonë, s'po di, e lyes shka jam, as ku jam. Të parku që të pëmojnë men, po dhe kë parku i she madh. Jem Arif, zëtit dhe rafë që kërë së më kryve punë si njëri, ja hup, hajde thet urgjent, kësë kërkun. Eh, ku dresin, u ul. Jem Arif, zdi qka të këtë. Qëre të qyqë? O Arif! Arif, mare? Hej! Pa që aty e ula? Hajde! Hajde me rade, ku ku mjete? Qysh më i së më theshe që të kurri ma shpeshti? Pa qa djone me rade kurina si shpeshtit këtë të vulinat Zëtit janë e njëta. kërshita sa ki qysh thejmë që në pjesën veri perëndimore, kjo është në pjesën juglindore kënej. Qa ashtu me radi po thënë lojme, që tash, ku, që është gjingjible po nxjerr, që ku të bela me radi. Po një që që se tabela është janë kësajt në për park e qyqe. O, pasha zëtë, s'di sa ku me të kallzu dhe që të e patu Hajrullohi tepin të edin, Ku i ka hu të që të më dëket. Ku disha më unë ku i ka hu Hajrullahit E, të më dëket që të e pat shëtuat, anaj koj, ke krejt, ke farë parë, kjo që det, të thonë të e lyep. Qa më ke thirrë oj qyqe që the urgjent? Oj, mëra di, mëra di, mëra di, po puna. Më të bo Se s'më thirre me shku në banesë për më parë këtë? Çfarë banesë në alë me su, bo puna, mët, vallaj, po. Qa u bo? Mët, këta, pe. Pse më thirre ti nëherë që u bo mjolta? Qa me tash unë të thirra, me Çka u bo më tash, qa ka më bo ma zi se që u bo? Shka dhe në telefon mëra di të edhe që neve na përgjojnë. Po, po, neve na përgjojnë në përgjojnë, pa tuët në të në pa na binë thije. Janë telefon më zgatë. Vallaj, më të jam së kështu najtë. Po? Ti pe di që Beqa po qef. Edhe i thash... Kush më i pa qef? Beqa. Beqa është i rrehtë ai qyqe, nuk është sikur i rrehtë si pa qef që i po, të fund. Po s'panin, e mërë hadi të edin se vallahi do të pa në atë ju kanë shërgu. Po shëqër që s'panim, se a panin mira? Ja, ti me dhe kur të këshysh halle halle, jo që kam nuk pa një, kur gjo mirë, unë asë nuk të një. Edhe se kështë të najtë, sa mujtë e spjegova do diçka, do diçka, thash, Ku në e spjegove? Beq, a do diçka butë. Me nxirosh në fije, thash atë shkoj t'i blej do bujlale. E shkoj më radi. Qa ke ble? Bujlale. Po valloj, gotë. Qa e maj bujlalet? Bujlalet më radi bujlalet. Qysh duken më ato? A din më radi për këtë të gotat të si pëqërojnë a kështu bujlale. Banone, mori banone. Qa si bujlale, e shkoj, bleva i më radi. Se po më në, në në shta shola do zëtë. Oj qyqe, mos më kallëzo ti mu që ke bon shiture, qysh ta kanë kthy kusurin e qysh ja ke dhonë ti 20 cent për me t'i dhonë 5 euro të kapta se s'ka post hekrit, po kallëzon ngjarjen që ka qa u bo puna më që the. Po për shë zëtën edhe një dy mandarina dhe një myell ja bleva. Pa pa me radi se po kam qef. Në frimen jam zofshin, po e tani i bleve edhe? E bleva edhe hajt hatra, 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 e lash rot. Kur po kthehna me randi banesë, gjymaj ke Beqa, ho, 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 ho. Oh. Qysh gjymaj ke mare? Me një jem kalu fiqiri, është zëtë, thash. Qysh gjymaj ke? Gjymaj ke, ho, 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 nuk qysh në me randi. Kur qa me hi, me rënë, lës, ka jem preksha për të mirë, kur thënë plakat. E masazhit ke. Kush e masazhit ke mëre? Mukatesha, me radi sa muj këj bëj ke masazha. Qysh me mukatesha atë janë? Ka hini aja të që se peti, mëre? Kallëzëm lëshka jam, kallëzoj, ka piku, ka flatë lëshka jam, ajo është dresh, dreshin katë këshë shë shë. E në ke mukatesha, i bëj ke masazh. Masazh Beqes edhe bëjshin llaf. Llaf Beqa me ka. Sholla se ka kallzu për mal. A kesh të thonë ndoshta me dol pak si të tema. Dërë, më radi ka kallzu. A mujtë me di që kam bo llaf? Pasha zotë edhe Beqa snike. Ja snike. Po ti e vetë e qyqe Beqen që bot llafa që që i ka thonë që. Oh, vallo, e krenik të më dhemshin, oh, Beqa, po qa keni bo llaf. Tha i ke qyqe që i shurdhun, ma të si më konë llaf, qëren llaf. Po qa keni bo muhabet, ja, ja, tha i ke zvin krevet. Aj, qyqe, jari, pa qyqe. Mari, a mujtë me janë zirë në i fjallë? Ah, asnja, ja më radi së këna mi fëllë që soj që. Se e ngëm radi. Kur shkove në banesë gjete mikateshën të ngjesh. Është zë të ngjesh ke sa më ke bëj ke masazha, që s'po thën më suzire. Mikatesha ç'a thejke? Ku është gjitha ajo marr me po. A, Beqa, qa me po më radi. Kanë me po. Mukateshën, gjysëm cullak, gjysëm lëkuresh, lës, shka jam e kesh plu e gojt. Pas me kon lam, lam në me radi zdreshën. Zare kish ly me naj sen, vesh me ja po Beqa. Që ajo ka ka kone pregadit për tjetër sen, ti s'pe kuptë fërën. Pasha zëtë. S'ka ka konë vizita ajo, edhe sytë ti pas ka rue. Po, s'më ka shku me një fliq, zhvesh qashtë, gjysëm lëkureçke, gjysëm e zhveshër. Po ku me shku ty menja, se ty bëni për dorë men të e kurr. E po që unë të e që në dhe s'menoj edhe si lë. Qysh po thëmë fistan shkur të kona? Pasha zëtë me cullak e shkon e lëçke, cullak. Edhe sa më i ke në sëmeje, sa më i ke në sëmeje, the kë në vija petë, në vija petë, droj, qëre më randi. Pasha zëtë të naron grock. Që si ka dhe që kjo? Që e mahëll më randi? Po i qyqa ta tani Besa në sen e përmeni në sen që të muhabetave s'po thuti që Po, zë lë, që kam Besa së kur dru, ja lë, që kam se cëngë, sen s'nikon e thash, a kënë bo në sen, atë ka dhe në sen, më ka thesha, këtë lë, që kam i marrë ke fjallë të kontrasta, që që thënë, fjallë që për thënë këta tit konstrast, konstrast, as di qysh. Unë e që muj me marrë veshtin pas ke thirë se ti po dyshën që kam bo ata llaf diçka, po ti nuk ki fakte që ata kanë folë në sen. Po ju ku me pas fakte që Besa s'nike sen. Besa s'nike, Ja. me katesha se pas ka përmen, Jo, ty be me se katesha. sa patëm ti pas kem rri me kohë aty A bash. po thue. Ata veç, veç ja paska nisë më ngjesh. Nuk kanë vënu e të një edhe një, Zoti na rujtë, një një orë. Ishin desh. Sëre ishin desh. A kur ngjeshën ishin desh. Shek, qa është të përshkaj ka procesin, një me, se s'pe di unë qysh kanë njëre, të ngjesh tani të desh. Të desh, pa qa është të përshkaj. Nga mëri kur të folën e, mos me kanë shku të Zoti na rujtë pa thanë. Ko me i qa këshën bo? Një një orë. Krejt fije në fije, mi ka tesha i kish kallzu beqes, ja kish qelë birën e veshit e pa i kallzu se kish lanë për mal që e ka ble. Pasha Zote me radio dry apet dje se u jesh mas beqe bile kur dëla që na që dëla krejt tha beqa më ka thonë ka mo çdo ditë me ngjesh o pasha Zote Pa me me ngjesh ajo për ditë? Beqe si ke shtu çdo ditë ka marrë me të ngjesh më kallzoi mu beqa. Ajo më i ka ka shklu që më bëhet. Se sa për të më radi. Edhe i herë, unë vjen, e gjoj të beqa të ma ngjeshe të më gjimu beqa. O pasha Zote s'ka pos as qyqja qa kënën të pësaj. Po të thë. Ha. Budalliq që e që si hidru, dhe këti e naj që se merë mo. A kam drejt e me radi? Që s'ki drejt me me oh. gjetë të të ngjesh burri, po ti aje budalliq, me vallaj, veç ti. Oh. Se unë e pi terase e kësha gju. A po thua? Pa shta shpirti e nësë, dhe kësha mujt me bo boll. Unë hiq për të rustën sekundashtë, oh. me din, veç apet Gjërlyrë zëja kon, me radi gjërlyrë zëja. Xhelozia me dashuri s'ka të bëj mos mi përzi sen. O, e qa me basë me të histos. Tjetëra me kon xheloz, tjetëra me dasht. Oh. E, se ti mush me kon xheloz edhe në shoqe, për shembull, që ajo pse ajo ka, pse ajo bleti, ti s'bleti, ajo po tia. Që aty? Që mja bo e rif me i këqofë këta mëri. Jo, jo, po pa ja marrë paret nuk ban. Vallohi më radi, nashta mu qysh po do mi ardhë hesapi, as pari asajnë, as së më vynë, veç unë e kam radi një ende, nëse të më thu pë, pë, nëse më thu jë, jë, Çka e ki? një ende, pasha. Ide, mëre, se më plasë të, të ja huq. Një qasi ende, pasha Zote më radi e kam një ende, ata thame me. Pa thuje, mëre, se më plasë. Qyre be më radi qa pa tham. Hajde. Sa dit që qëtë komën bunes trifës. O pasha këta këshëm. E atë vllot hasretën e trupin e tij ata shtatë djem që e po. Besoj që po rren. Perre me radi që një javë det me shëru e lulja me ja lidh plok. Nuk ban maj me rre se i hupën paret edhe të çojnë n'burg maj me rre njerin që e tranu maj me rre. A po e më radi a? Jo maj s'ban. A ne besë të Që që po të them? S'pe rrihe. Edhe dy ditë po presim që si bje paret. Ha. Po të çojnë në Gërmi. Se me pru këto të pishat, këtë ngatë, këtë sa hëra kthehet e, e Po, je, po, gjanë. po, valloj, Po kjo që është e hëpë, të vetë sa orë pja tjehet, kjo hala se në terrenin. Këto mirë me që në Gërmi me të hupë. E qojnë aty e unë gjë, me morën me të mirë, që të veni mirë, që të... Po, me i mue, dreqin me i mue. E rejna këshe jena dikun tjetër, këtë tjetër kun, si kalzojna që jem Gërmi. Ko dyna me thonë, pra, dhe që të djedhën e planin. Ha, që ja bojmë një qysh të shkojmë të rani aty. Që shtu është e anë. Edhe ta që unë gjëm aty dhe ja bojmë një variant e lojna vetën. Ah. I ikum. Në ditë më këthy, qa ja, qa të dushki, qa të I zot, la mërë zot. Edhe qysh kom një unë po thojnë, po thojnë ko, edhe oj që asaj dhe në për, në nëzof të erë që aty u kë. Të po e kja, e mërë zot, të Jem dhe ojq, bim, boni kja, kjo e sheqja Fahris. Safia. Pa i na konë, po i na konë, tha një ditë Gërmit, qysh i na konë të nejtë, be boni, tash me fjallë sojnë, atë mos e merë që është e vërtet, ajo që është më tha. A, ne po Be boni, tha, e kom po një arush as 10 km larg se këna pas në Gërmi. Qa po thu 10 km, tu ka ka konë të i kap. Veç edhe pak në ta vetë këna kap. Ja, këtu ka ka konë nga qyshe, të ka ka pështu, va bo. E lo shumë që aty, në nëzof të erë që aty kanë me ta hongër, ja ueshti, ja arushat edhe, tash duku mi ka teshën edhe as shkën të mburg, as, se valla je që shpesho paret ajo është ka i pështjell, nuk po do një. Po thëmë radi, paret i ka, nga të rife në keqe. Unë e di që i ka pas pi bjen, nuk pi qetë, mi pa. Paret i ka të sillu më radi diçka, ja i ka ronë fije më radi, ja ja mund se dikush vesht. Ja diçka ndodhe se... Ja diçka ka këtë. Se paret më radi ke pat me i pru, të se kjo dhët, më. Na i thejshëm 150 dhe kjo 200.000, na i thejshëm 5.000, ja dhe kjo 6.000. E paret kërkon heq. Gjithë është e shtoj ke numrin. Ja ja më radi diçka të qillë. Diçka të pështirë. Ja, ja, ke kesh fjallë që demush e punë që kërkushi. A më radi ja vete që ato qaja arusha, bashkë që dhe sullë të qajo, në unë do me shu të 700. Të hadaruesha. Qysh le, qysh ti qa po lyp lokacionin e arushës për ta mund është më ati më ata që ma bashkë të mirë, dhe shtë qaj që ato të hojnë shtesë, që të hanë arusha. Mori ku di unë ku e ka lokacionin arushën për të kallzoj që shumë thajo? A sa kësha po se me su më shtu të dur të mija, e mi thonë he, o he të hongë 700 me gjithë to sëm hanger. Ku të shpirti s'kia je ma, ki ma i në të shpirti që me hongër me arusha? E pse më ratja e për gjesh burrë të holkët? Mërë, në nuk jam kundër për dyqysh qysh po shprehesh të katastrofë. Rif, ne qujnë e lojnë që aty çka bëhet me të ndërë zëti se kam interesën e mos fantazët i arusha që arusha. Vëlloj, me qef tem, pa e që ngëjt të rushës, e tujkut, e të dhelpnit, e qa kosenet zeza në mal, pa e që ngëjt ty nëse këshalon, jo ljo që kam së më kazatet, një herë hëpsësh, hëpsësh, tash e kishin hongër 700, ish bo mësu zherk. Shtirë është vallaj, po të kuptoj se morë me ta me nxon të ta nxjesh burrin vallaj, bëll shtirë, veç të. Vallaj, vallaj, që të bëjmë rati dërën zemër, del po për atin vend tritës. Që të me na që. Po, që të lues kam, apo dhe me mradi. Jo mu, ja valla për besë dhjetë rrugë. A ko me dhënë ty atë hongshën 700 me gjithë ta. Nuk e kam më zemrën tonë, unë e kam temen. Po mirë e ki, kishe penin temen, pa dhe mradi. Na që shtu pja bojna, e qojna, e e shoh las gjinët ma hadres që është duket se vallaj të lash është të na bo. Vallaj, po. Edhe mu shpirtin pyet ma ka pru në banesë. Që të pore vesh me mujt me rati që të pore, në atë pore të shyqë, që të pore me atë zhgry. Jo, edhe nesa që si, si bë pore të në e Qa po thue? E qojna në gërmi e qojna. Po, vallaj, pe hua, po. Pe morë me atë mirën e vi. Vesh unë kallë të ma kallë të plonin, unë ta ilmoj sa të mëjsh, kur ta ilmoj e me në shqipia e pun besën. Ta qenë ata u. Ata qenë ta u pun, e mos të gjindë ma. Ha. Jo, ara be. Jo, që jo, që orë që s'kam kanë erë më aty thënë edhe gaz gazepi, pe go, pe gazepi po kesh se vallaj. Edhe më shumë thirrë më çashtë më në telefon aty që i thot bardh mi kesh ti urgjent, hajde në parë shumë bovre, po shku me di çka ka bo. Se më aty soj punë të si tu i thonë urgjent a? Pa e se pas ka marrë vesh, pas ka bo vesh me bie se ti pa, ti mos pas ke nxon me ku. Po mos e ka thonë beqa në gjashëm që për më ma hup mue, ti nuk e di politikën e me kateshës, më rade. Plus edhe becës pa ja kona me ta, Zoti e ditë çka kanë fol. Frymen janë zoftë ora be eh, se s'po qysh. S'o ngi kurr. Kurr nuk u ngi pa hallaqe. Çu çu se na nxonë ti rreç. Çu dy çka jam? Çu. Edhe bane planum kallzës çka të më thash un amen. E formojën e planin edhe të lajmëroj pra. Ani dy çka se tu ka kumpito e lyp njëna tjetrën. A më më radi. Se na met na për kozhove që solla. Hajde më mos më shërdha. Ha. E solla pa munam. Hm. Ha më rade, oh. Larg. Ma ban halal që të pruna më rade vesh sheri për gjimeve. More ti shumë dalë për qef, bile se eh. Holku për qef dalin ecin, ose kam gojle me ecë. Vallahi sheri për gjimeve telefonit, s'po gëzej me të kallu do plane se po tuet në më radje. Jo në telefon më zgatë, Muhammed. Jo, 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 më radi. Me thonë dhe shka. Vallahi këto dhe me shue me hup nuk e hojnë që të e më radja. Se moj se honë? A se hanë ruesha, se pasha zëtë më radi ke kish du për furfem, a shpithujnë furfurfem, furfem, a ke pa që vjen era Qa komëri? Furfem, vallahi, s'ta ha uku kër t'janin erën furfem kësoj, pasha zëtë. Jo furfem, mëri për parfem. Qa si që po thënë thmija, furfem, a ke që gjyshe furfem. Qa po thuj tramojs me parfem ajo, a? A, dhe shka me ke po tha sa të shtrajt e kom ble, po kër ta ha uku kër t'janin erën furfem? Ah, e kam zgjidhjen. Ha, mja lidh dërën. Dush. Mja lidh dërën. Çfarë dush më o, o i gjys. Ha. Për me janë arsye oj që të qetë edhe arushen. Hëj. E, e blej një copë suxhuk si kaq. Gjithë ke pas marak me atë një suxhuk. Qëre gjithë ke pas marak suxhuk. Po i qura për të me ta kallzu planin ajo. Ha, pa hajt. Mos u kesh pa lidhje këtu se po tani kush. Te e habit në tonë kur te unë gjumë atje. Te limone. Te limone merë me të ja qili qontën e ja shti suxhukun në qontë. Tani kur t'ja një erën ujë që të dha rushët suxhukun i bojnë tërë dhe honë këto me gjithë qontën me ketë. Edhe suxhukën e E ma ti mu në diçka. Se dhe kesh marak suxhuk, marak. Kush ka marak suxhuk? Po ka tesha. U zëtë, marak. Rif! Që është bërtet ma shërdhej veshën. Hej! Po shka... A jetë më një? Po, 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 të një, ku, ku më rangër. E pse s'po përgjigjesh? Po ve sa thire, o të njerë, ve sa thire leu. Qa do të me, a dhe këtë në fund, kur kryet videoja që do të mja, mja bo atë farë, qysh, qysh me thojnë atë, qa do të me bo në fund? Fund, fundi drejt në spital, drejt në spital, ty kësë me zëtë ama, ko qysh s'je. Që e bre të thonë? Pa, po vetë, Qa me bo me ty e? Spital. Po e vallahi, vetë atë e thirri Po djem. s'po du pital, kam me pëlqej në fund të videos që duhet me bo ato. U, ato ku po luajmë a? Po, Me bo subscribe. Subscribe bëne. Jo bre besh thub, thub, jo thub. Bane subscribe bëj doc, subscribe. Edhe do të me thonë besh, u buneren. Një ma ma pak. Ja rrit zoti nerën, po thet. Inshallah Pa, mërë, po valla, ja vrit zoti nerën e muhabetin e respekti u shtëf, qysh po na nëroni neve. E, faleminderit shumë. Nëse ju pëlqen naj video e jonja që e bojmë, bën edhe share aty, shkruan share, Po. e kur të prek një, ajo thojnë share. Po, e do të këtë, në për këtë foqet e marimonga, Share është për shembull aty kur ku emrin Sheremet, e shkurt i thojnë share. Po, shkurt. Po. Shpredon e do të kush doni me na përkrohe, që na doni neve se na pyedojna juve. Na valloj ditë natë menojmë për juve. Ju falenderojna shumë që për na përkrahni vazhdimisht, pa nal hiq, pa kursy sen, Po. mos me kon ju na type kështu pos vullnet me bo budallakina, Ju type. po ju po na jepni vullnet edhe kuraja që thojnë këta të rit. Ha. E ju falenderojna shumë, sinqerisht. Ha. E, Falim- Dorën e kom thënë ju. Po, jo kena kallzua Zoti ja u rrit nerën e faleminderit shumë që jeni me neve do të krejtve na ju dojna. Na krejt jena me juve Po, të gjithë. me, për me kom bënë subscribe se aty tani ju lajmëron kur qesëm në ndaj video, ju lajmëron YouTube-ja vet. Po e do të veç e në Aty YouTube. YouTube. Të veç e në YouTube të Boskia, veç e prekni ato subscribe, e jetë për joshta që jeni Zoti ja u rrit nerën e muhabetin e rujt Allahu ka jeni. Balt. Ane, hajde. Faleminderit bre bas. Edhe shyqyr që po keni nerva me na ngu, se vallahi mu rifa nerva mu pa më shkon një juve. Qoj tash? Ato unë për mos vërtet, qa ki je? Qysh ma lefojnë për që s'ka. Se, a përshini që që unë të kjo?